Të nderuar etër, të dashur vëllezër dhe motra më Krishtin. Sot është një ditë e madhe sepse bashkohen shumë ngjarje, shumë festa, shumë të kremte. E para është dita e diel, që është dita e Zotit, e dita e ngjalljes së Krishtit. Ku ne vim në kish dhe përjetojmë ngjalljen e Krishtit. Prandaj e diela është ditë gëzimi, panajiri, feste për ne të krishterët. Ditë pushimi nga punët e rëndomta dhe një aktivitet dhe punë për shpirtin. Por sot, kemi një tjetër të kremtë të madhe, sepse kisha më 30 qershor, feston bledhjen e 12 apostujve. Më 29 qershorit, pra dijen e kremtuam edhe në këtë kishë, bledhen e protokorifeve të parë të apostujve Petro dhe Pavel, dhe sot, si shtam, mblidheni për të 12 apostujt. Dhe jo më kot kisha mblidhet në këtët kremte që vjen mbas Pentekostis për treguar se apostujt janë të dërguar të Krishtit dhe të Shpirtit të Shenjtë. Apostujt e parë është Krishti, i dërguar nga Ati dhe Shpirti i Shenjtë. Pastaj Krishti zgjolli 12-të, 70-të dhe i mbushi me Shpirtin e Shenjtë me fuqi për shëruar çdo sëmundje dhe lëngat, për larguar demon, për të mësuar popullin e Perëndis në emër të Krishtit. Dhe këta u aftësuan nga Shpirti i Shenjtë. Po ashtu, mbas Pentekostis, Shpirti i Shenjtë i dërgoj apostull në gjithë botën, si pas urdhit të Krishtit, shkoni në gjithë kombet dhe në zënësojni ato, dhe i pagzoni në mërtatit të birit dhe shpirtit shenjë. Pavarësi se kisha në kalendarin liturgjik në deron apostullit në ditë të tyre të veçanta, ajo i mbledh në një ditë të përbashkët, sepse si pas traditës, kjo ishte një ekrente ku kujtoheshin gjithë apostujt, emrat e tyre, vepra e tyre dhe fundi martirik e tyre. Madje në Konstantinopol ishte një kishë e madhe i quhej kisha e gjithë apostujve, ku bën përpjekje që aty të mblidheshin të gjithë lipsanet e apostujve. Dhe apostujt janë themeli i kishës, prandaj kisha e quhet kishë katolike, apostolike, ortodoxe. Dhe krye çipi, krye guri i këtij themeli apostolik është Isu Krishti. Pastaj vin apostujt si pas rendit të tyre, apostull Pavli, Petro, apostull Pavli dhe apostujt e tjerë që si shtash bëjnë të themel apostolik që është i patundshëm. Mbi këtë themel është ndërtuar kisha. Prandaj kisha apostolike është e pamundur, se tha Krishti, sikur portat e ferrit të hapen, kisha prap do qëndroj. Dhe ne jemi mbledhur në këtë kishë dhe sot kemi një panajir për të kremten e 12 apostujve, por ne si vendas jemi të privilegjuar, ne si Ilir, Arbër, Shqiptar, na thonë sot, sepse duhet dini se kisha jonë është kish apostolike, sepse është themeluar nga apostujt vetë. Nga lindja në Perëndim kalon të një rrugë, që quhet rruga Egnatia. Dhe nga kjo rrugë, nga lindja në Perëndim kanë kaluar apostujt, kanë kaluar dhe nga ky vend, edhe nga qyteti i lashtit Durrësit. Prandaj dhe kemi një kish të apostull Pavlit dhe shënastit në Durrës, kemi edhe një kishë në këtë vend të apostull Pavlit, sepse gjurmët e apostull Pavlit janë të forta. Apostull Pavli, bashkë me nxënësit e tij, ka krijuar kishën e parë, komunitetin e parë në Durrës. Dhe në gjithë rrethinat, para se të shkonte në Rom. Prandaj kemi dhe kepi i Pavlit ose bishti i Pavlit, sepse aty ai hypi anijes për të shkuar në Rom. E ka thënë vetë që e përapa unë gjithin nga Jeruzalemi dhe në Ilirik. Kjo është arsyeja pse kisha
në këtë vend, edhe pse ka kaluar peripeci furtuna nga më të fuqishmet, nga më të frikshmet. Edhe portat e ferit janë hapur, por përsëri kisha qëndroi dhe qëndron. Edhe kur ishte furtuna diabolike e ateizëm komunizmit, kur u duk si kur kisha në Shqipëri do të zhdukej, dhe vërtet, ndërtesa saj u zhduk, institucioni saj u zhduk, betën vetëm themelet, por kisha e Krishtit, që është trupi i Krishtit, nuk u zhduk. Mbaj mend që një njeri perëndis, në ato kohë të zymta, më thoshte, donim të shkoni në për kisha, por kishim frikë. Por Krishti më shfaq dhe më tha, shkoni se kishat janë hapur. Vërtet kishat asnjë nuk mbyllen, se kishat janë trupi i Krishtit, edhe kur duken të mbyllura nga jashtë. Dhe jo vetëm që kisha nuk u mbyll, por kisha u ringjall. Dhe kemi sot një kishë të ringjallur për lavdit të Perëndis dhe për nderim të apostëve. Por të dashur më Krishtin, sot jemi mbledhur edhe për një të krente tjetër të madhe. Jemi të mbledhur për ditën e gjithë shenjtorëve, sepse një javë mbas Pentekostis, kisha ka në traditën e saj një fest, që është festa e gjithë shenjtorëve. Dhe jo më kotë mbas Pentekostis, sepse me anë të shpirtit të shenjtë, nuk u shenjtëruan vetëm apostujt dhe dishepujt, por të gjithë brezat, të cilët u thirrën nga Krishti për t'i shërbyer atij, kishës dhe popullit Perëndis, për të qenë model imitimi për të gjithë besimtarët. Këta janë të gjithë shenjtorët. Kjo është reja e madhe e gjithë shenjtorëve. Janë të panumur si yjet e qiellit. Por ne nuk ja udim të gjithë emrat, as dhe jetën. Atëherë kisha për të nderuar dhe ata shenjtorë që nuk ju dihet emri dhe jeta, sepse kanë jetuar në vende të fsheta ose janë humbur kujtimi dhe jeta e tyre, ka caktuar këtë ditë për të kujtuar gjithë shenjtorët. Dhe kemi një rre të madhe të shenjtorëve. Në fillim kisha kujtonte martirët, të cilët shenjtëruan veten e tyre, jo vetëm me misteret e kishës, por me gjakun e tyre. Dhe vetëm në tre shekujt e parë kemi 11 milion martirë. Dhe martirë kemi pasur dhe kemi në këtë kohë deri në fund. Këta janë skaloni i parë, rreshti i parë i shenjtorëve, martirët, sepse i ngjajnë Krishtit, që ishte martiri i parë. Pastaj kemi rreshtin e dytë të shenjtorëve. Janë hierarkët e mëdhenj, të cilët morën hirin apostolik, si apostujt, dhe ata morën detyrën për të administruar misteret e kishës, për të mësuar popullin e Perëndis, për të ruajtur doktrinën, për të shenjtëruar besimtarët, tan episkopët, prifterinët, të cilët përbëjnë atë që quhet reja e shenjtorëve hierark. Kemi të tjerë shenjtorë o shënar, të cilët ishin ata që martirizuan jo trupin, por martirizuan gjithë qenien e tyre, sepse jetuan gjithë jetën e tyre si martir me vuajtje të vullnetshme, me asketizëm, me përpjekje që çuditen edhe ëngjëjt. Ta janë o shënarët e mëdhenj. Kemi të tjerë shenjtorë, quhen anargjënd, ata të cilët kishin profesion mjekësin dhe shëruan pa marë para, jo thjesht vetëm me barna, që janë të mirë në vetvete, po nuk shëronin gjithmonë, por ata shëronin në emër të Krishtit, dhe këta u quajtën anargjëndët. Kemi shenjtorë mbretër, të cilët edhe pse kishin shumë pushtet, kishin shumë fuqi, kishin shumë lavdi, kishin shumë pasuri, nuk abuzuan si të tjerët, por jetuan si një modeli Krishti, si mbreti i mbretërve, dhe mbretëruan mirë popullin e Perëndis, dhe ndihmuan në prapjen e krishterimit dhe në bamirësi. Këta quhen mbretërit e shenjtë. Kemi një rreth tjetër shenjtorësh, ku futen shumë të drejtët, të cilët jetuan me drejtësi, sipas porosive të Perëndis. Por kemi edhe të tjerë shenjtorë, që janë të penduarit, të cilët hynë në mbretërinë e Zotit me pendim. Prandaj, në këtëre kaq të madhe shenjtorësh,
vendosemi edhe neve sot. Do thoni juve, ah, sa mirë. Çfarë privilegji që kishin këta njerëz? Sikur të edhe ne të ishim si ata, të lindësim si ata, të jetonim si ata, të shenjtëroheshim si ata, sa mirë. Po ne nuk mundemi dot. Ne jemi njerëz, jemi mëkatarë, etjera, etjera. Ata ishin tjetër kohë, ata ishin tjerë njerëz. Jo, jo, gjitha këto janë justifikime. E ka thënë Krishti për të gjithë besimtarët, deri në fund, bëhuni të përsosur, bëhuni të shenjtë, si ati juaj është i shenjtë. Shenjtëria është thirrje për gjithë besimtarët, për neve që jemi sot. Edhe këta shenjtorë që ne i shikojmë në për ikona, kanë qenë njerëz si ne, me mishte, me gjak, me problemet tona. Por e morën seriozisht shpëtimin. Nuk e vunë Zotin në dorë të dytë e të tretë, kur kishin vetëm nevojë, edhe sëmundje, edhe probleme. Por kishin Zotin atin e tyre, vllajin e tyre, mikun e tyre, gjithë shkat i jetës tyre. Ishin të vërtet për para Zotit. Jo vetëm kur ishin porosit e Perëndis, por dhe kur mëkatonin, nuk i fshenin mëkatet. Ja rrëfenin Zotit, ja rrëfenin kishës, pendoheshin, ngriheshin, vazhdonin, derisa përfunduan me shenjtëri. Kjo është e rruga që bëjmë neve. Asnjë nuk lind shenjtor, bëhet shenjtor. Dhe bëhet shenjtor nga hiri i shpirtit të shenjtë, i cili u dërguan nga ati man të birit, në përmjet misterve të kishës. Kur fillon shenjtëria? Kur pagëzohemi? Çfarë thuhet kur një njeri pagëzohet? U pagëzove, u ndriçove, u shenjtërove. Në momentin që pagëzohemi, jemi shenjtëruar. Jemi bërë dritë. Kur fillon shenjtëria? Kur mirosemi? Kemi marrë shpirtin e shenjtë, bëhemi krishtër. Prandaj në qoftë se një njeri sa po pagëzohet dhe miroset, mund të vdes me një shkon në qiell, me një shenjtor. Por ne duhet të ruajmë shenjtrin pas pagëzimit. Jetojmë në një botë të pisët, me mëkat. Dhe jo më kot ku ne pagëzohemi veshim një rrobë të bardhë, për na treguar se u veshëm me dritë, u veshëm me Krishtin, por të rrobën e bardhë duhet ta ruajmë nga papastërtitë. Siç është ajo rroba e nuses, që me një njolla e zezë duket. Edhe në qovë se një losëm robën e bardë të irit, duhet ta pastrojmë me pendim rëfimi që qëtë pagëzimi dytë, që përse i nga bë shenjtorë. Dhe si mbahet shenjtëria, si ushqehet shenjtëria, si fuqizohet shenjtëria, si bëhemi të njëjtë me Krishtin, duke u kunguar. Me besë, frikë dhe dashuri. Kështu vazhdojmë të jemi shenjtorë. Të shenjtërohemi dhe shenjtëria nuk ka mas. Njeriu kalon në tre procese. Ndriçimi, shenjtërimi, hynizimi. Dhe kjo nuk baron as në qiell. Mos mendoni se në qiell shenjtorët rrinë në mënyrë statike. Jo, aty ata shndrohen nga lavdia në lavdi, në ngjashmëri me Krishtin. Por Krishti është Perëndi dhe si Perëndi është i pafundëm. Dhe si njeri ai është i përsosur. Kështu që dhe shenjtorët fillojnë të ngjajnë Krishtin dhe nuk arrin asnjëherë. Dhe kjo do vazhdoj përjetësisht. Sepse njeriu është të thirrur, është krijuar, është bërë qitë ngjasoj Zotit në përjetësi nga lavdia në lavdi. Të dashur më Krishtin. Kini parasysh ju dhe unë bashkë. E kushdo që na dëgjon. Jemi të thirrur, të urdhëruar të bëhemi shenjtorë. Mos ju gënjej mendja se në qovë se thoni nuk jemi shenjtor, Zotit do të na falë. Do thotë, pse su shenjtorove? Çfarë të mungoj? Të mungoj hiri, të mungoj kisha, të munguan misteret, të mungoj fjala, të mungoj predikimi, të mungoj dëshira. Je përtac, je shërbëtor hipokrit dhe përtac. E fut talentin dhe. Prandaj, nuk jemi justifikim. Po su shenjtëruam, nuk do tym në mbretërinë e qiellit. Nuk do hymë dot, sepse Zoti është i shenjtë dhe vetëm të shenjtët qëndrojmë atë. Por tani, do t'ju them rrugën më të sigur për të vajtur në qiell. Do t'a them me një histori. Ishte një murg i ri, një djalosh. Shkoj të ati rëfyz dhe i tha, atë më katova, u rëzova, ati i shpirtrori tha, birim, ngreu, pastro, ndriqo, shenjtëro, me pendim rëfim.
E bëri. Skaloj shumë, erdi prapë. Atë, përsëri më katova. Përsëri ngri u birim. Por unë përsëri më katova. Përsëri ngri u birim. I thotë këtë djalosh. Deri kur o atë? Lutju Perëndis që të dëgjej të ngritur me pendim. Pra, në qovë se nuk kemi vepra të mira, në qovë se nuk kemi dëshirë për të bërë lutje shumë, në qovë se nuk kemi fuqi për të bërë asketizëm, e në qovë se nuk përpiqemi të paktën të kemi pendim, të kemi rëfim, të kemi përulësi, këto nuk duan mundim, këto nuk duan sakrificë, këto duan vetëm dëshirë. Pra nda është dhe një port tjetër në parajsë, që hyet në përmjet pendimit dhe përurësis. Letë hymë në përmjet kësaj porte, që të numërohemi edhe me shenjtorët të cilët janë shëmbull dhe imitim për ne. Amin.